Nëse i thua personit që e dashuron je engjëll, a është kjo gjë shirk apo e qortueshme në fe? Kjo është një pyetje e ngjashme me atë që thotë nëse i thua të dashurës tënde o shpirt, a ke bo shok Zotit? S'është e qortueshme në kaq, sepse këtu funksionon alegoria, metafora. Nuk ka asnjë lloj problemi, sepse këtu nuk e kupton kurrë personi që i drejtohesh se nuk ndihet engjëll, thjesht ndihet i vlerësuar. Nuk ndihet as shpirt, se ka trup kocka, por thjesht ndihet i vlerësuar. Po edhe i thu zemër për shembull. S'ka asnjë gjë, mund të thush zemër, mund të thush shpirt, mund të thush jeta ime, mund të thush je gjithçka për mua, mund të thush kur çohem mëngjes tek ti më shkon mendja dhe kur flej gjumë, flej me ty, etj etj. Vetëm se koncepti i personit që dashuron në Islam është koncepti i halallit, ë, se mos na e keqkuptojë dikush.